Në Shqipëri një numër i madh zona është ndotura, vazhdojnë të rrezikojnë jetën dhe shëndetin e banorëve. Një prej këtyre zonave të ndotura është edhe ish vend depozitimi i mbeturinave në periferi të qytetit të Shkodrës, ku për më shumë se 15 vjet janë depozituar mbeturinat e qytetit. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo ka përgatitur kronikën. I ndolur vetëm pak metër nga periferia e qytetit, ish vend depozitimi i mbeturinave të Shkodrës vazhdon të jetë një nga zonat më të ndotura në veri të Shqipërisë. Megjithëse prej gati 3 muajsh mbeturinat dërgohen në landfillin e Bushatit, zona vazhdon të ketë rrezikshmëri të lartë si për banorët ashtu edhe për mjedisin. Leka është një nga banorët që jeton fare pranë vend depozitimit të mbeturinave. Ai thosë se shëndeti i banorëve dhe fëmijëve të tyre është i rrezikuar në çdo orë të ditës për shkak të gazrave, por edhe djegjes jo rrallë të mbeturinave. Vetëm në këtë lagje mendoj se janë rreth 120-150 shtëpi. Po të njëjtin problem kanë edhe lagja anej, afër qytetit, afër stacionit trenit, se ka të frynë veri e çon edhe timin. Shqetësim ka se fëmija dalin e të lujnë këto, prej këtyne mund vinë dhoj helme shose smunjesh. Shumë prej këtyne dalin edhe kërkojnë kanace, kërkojnë diçka edhe mund të marrin në smunjën e përmes tyne. Këta s'ilin asë një të mirë, vetëm të keqe. Edhe diqen me turinat janë dikë sa e sa herë nuk mund në me ha pas dritarët se vjentimi. I braktisur prej 3 muajsh, vend depozitimi i mbeturinave të qytetit të Shkodrës vazhdon të rrisë për masat e ndotjes së mjedisit. Vërshimi i lumit kirë që gjendet pranë tij merr me vete plera duke ndotur brigjet e lumit Buna, si edhe duke dërguar mbeturinat deri në Bregdet. Prefekti i qarkut të Shkodrës Paulin Radovani thosë se kjo zonë përbën një rrezik të lartë për mjedisin dhe banorët. Me mbështetjen e mjeteve të kompanive private dhe atyre shtetërore, po ndërhyet përkohësisht për të ndaluar degradimin më teshëm të ish vend depozitimi të mbeturinave. Është e treta herë që bizneset shkodrane i përgjigjen thirrjes për të evaduar mjetet e fundit që kanë mbet nga ish depozitimi i pleqnave të qytetit të Shkodrës, pasi që përfundimisht ata dërgojnë landfill, nëse të përpiqna me hekat pjesën si përfaqe dhe mi mullu me ishtesë gjavorit për me evitu mundësin e fëmijëve e njerëzve që mi germunta edhe me shkëput nga kontakt. Si pas prefektit Radovani, kërkohet një menaxhim më i mirë i fondeve që shkojnë për pastrimin e qytetit dhe depozitimin e mbeturinave me synim mbrojtjen më të mirë të mjedisit nga ndotja. Rreth 50% e vlerës kontratave që bashkitë e vendit bënë me firmat e pastrimit mulohet nga tarifat e pastrimit që vjen nga popullata dhe nga bizneset. Pjesa tjetër, 5 më shumë e 5 më pak, mulohet nga fondet e pakuzuar të shtetit. Unë mendoj se ka koha me gjetë lidhjen me standardit që arrihet edhe parave që merren. Nuk është problemi këtu me rrit tarifat e pastrimit për popullatën e bizneset. Problemi është me vunjë mac për atë pjesën që në qeveria. Ndërkohë, Bashkia e Shkodrës ka një projekt të gatshëm për riaftësimin e ish vend depozitimit të mbeturinave pranë lumit Kir, projekt ky i realizuar në vitin 2010 nga një studio italiane. Projekti parashikon që në 3 faza të realizohet mbulimi dhe gjelbrimi i zonës, ndërtimi i argjinaturës për të ndaluar shkarkimin e mbeturinave në lumin Kir, si dhe vendosja e implanteve të nevojshme për djegjen e gazrave. Realizimi i projektit ka vlerën prej më shumë se 2 milion dollarësh dhe bashkia vazhdon përpjekjet e saj për të gjetur donatorët e nevojshëm. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Plum Sulo.